Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dha fund një vizite dyditëshe në Bruksel duke u zotuar se në qershor do të jetë i gatshëm për një takim me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në kuadër të bisedimeve të lehtësuara nga Bashkimi Evropian për arritjen e një marrëveshje normalizimi. Kryeministri Kurti, i cili refuzoi një takim që Bashkimi Evropian shpresonte të organizonte më 19 maj, tha se muaji që po vjen do të jetë periudhë përgatitjeve për bisedimet me Serbinë. We need more information and document. Ne kemi nevojë për më shumë informacion dhe dokumente në lidhje me marrëveshjet e mëparshme dhe procesin e përgjithësi në mënyrë të përgatitur, i tha ai, ndërsa nxiti reagimet e opozitës në Kosovë me kritikat ndaj qeverisë së ish-kryeministit Abdullah Hoti për mungesë informacionesh rreth marrëveshjeve të arritura deri më tani në Bruksel. Ish-kryeministri Hoti në një reagim në llogarinë e tij në Facebook tha se kryeministri aktual ka planuar të gjitha informatat për të gjitha zhvillimet e procesit të bisedimeve, duke analizuar se mbetet i hapur të ofrojë çdo informat për këtë proces gjatë kohës sa ka shërbyer si kryeministri i vendit. Ndërsa Besnik Tahiri nga Alianca për Armërinë e Kosovës, që ka shërbyer zë vendës kryeministër në qeverinë paraprake, tha se pohimet e kryeministrit Kurti janë të papërgjeshme. Zoti Kurti ka dokumentin hartum me detaje me të gjitha pozicionit për tema në kryeministri. Veç duhet me lyp. E ka raportin e zbatimit të gjitha marrëveshjeve të deri tanëshme që e din shumë mirë se ka ardhur në kuvend. Kryeministri Kurti tha gjatë majit do të mbajë takime edhe me partitë opozitare për çështjen e bisedimeve. Jeta Krasniqi nga Instituti Demokratik i Kosovës tha për Zënë Amerikës se qeveria dhe opozita nuk duhet të trajtojnë çështjen e bisedimeve vetëm nga këndvështrimi i interesave të tyre politike. Është më së domosdoshmi që ky proces të konsiderohet si proces shtetëror dhe të mos kthehet dhe një herë si në të kaluarën në kusuritje ditore politike në mes partive politike, por që të lihen anash të gjitha këto zënkat, a them ashtu, akuzat kundër akuzat ditore dhe që të konsiderohet si çështje shtetërore dhe si opozita dhe qeveria të kryejnë detyrat e tyre, a them ashtu. Zonja Krasniqi tha se caktimi muajit qershor për vazhdimin e bisedimeve është një veprim i duhur, pasi që sipas saj të dyja palët do të jenë të përgatitura për këtë proces. Nga maji në qershor nuk është një afat shumë i madh kohor, gjithsesi ne nuk presim që të ketë ndonjë shpërthim, do të them ashtu, rreth dialogut gjatë këtij viti, duke ditur gjithashtu që të në vitin e ardhshëm në Serbi ka zgjedhje presidenciale, pra nuk është se presim që të ketë një dialog të shpejtë, por gjithsesi presim që palët të rikthehen në tryezën e diskutimit dhe përgatitja sa më mirë atyre do të thotë edhe një proces më i mirë. Diplomatët janë vënë në përpjekje për rifillimin e bisedimeve me shpresën për të arritur një marrëveshje para vitit të ardhshëm, kur Serbia mban zgjedhjet parlamentare e prezidenciale, gjë që do të çonte në një rrezullim të ri të procesit të filluar dhe gjithë më parë nga të dyja vendet që aspirojnë integrimet evropiane. Kushti kryesor për këto integrime është një marrëveshje për normalizim të marrëdhënieve. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shiu, Prishtinë.